Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, duke folur për antarësimin e mundshëm të Kosovës në Këshillin e Evropës, a shprehur se pret vetëm lajme të këqija për vendin e tij, dhe se Serbia do të ndryshojë qasjen në dialogun me Kosovën, i cili ndërmjetësohet nga Bashkimi Evropian. Unë do të shpjegoj se si na mashtruan, ku dhe si na kanë gënyer disa të ashtu quajtur miq e shumë të tjerë, dhe kjo ka të bëjë me antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Ne u tham atyre se çfarë do të ndodhë nëse realizohet diçka e tillë, sepse mendojmë se kanë të drejtë ta interpretojnë marrëveshjen në mënyrë të rrem. Do të jetë shumë e vështirë për ne, sepse synimi i dikujt është që ta shtyjë popullin serb sa më larg Kosovës. Vučić, shteti i të cilit ndan miliona euro për serbët në Kosovë dhe u paguan në rrogat, pensionet dhe ndihmështesë, i akuzoi autoritetet kosovare për zbatimin me forcë të vendimit të Bankës Qendrore të Kosovës, i cili përcakton që vetëm euroja të përdoret për pagesa cash. Mund të zbatosh gjithçka me forcë, por duhet të pranosh që e ke zbatuar me forcë. A do të duhet ta pranojmë ndonjëherë këtë? Është e mundur, por do të jetë e qartë se nuk ka një pajtim për këtë dhe se ne e kemi zbatuar me forcë. Do të flasim në një mënyrë tjetër. Jemi gjithmonë të gatshëm të dialogojmë, por tani me një qasje tjetër. Ne nuk jemi më budallëj. Në marrëveshjen e arritur në fillim të vitit 2023 për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën, Serbisi kërkohet ndër të tjera edhe të mos e pengojë antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Kosova shpreson se do të mund të antarësohet në Këshillin e Evropës, pasi më 13 mars, qeveria e Albin Kurtit i kërkoi Agjencisë Kadastrale të transferojë 24 hektar tokë në emër të manastirit të Deçanit. Kryeministri Kurti tha se zbatimi i vendimit të gjykatës kushtetuese për tokën do të ishte vendimtar për pranimin e Kosovës në Këshillin e Evropës gjatë asamblesë parlamentare të këtij institucioni, që do të mbahet në prill. Në rast se Kosova merr dritën jeshile në asamblen parlamentare, fjalën e fundit duhet ta jap Komiteti i Ministrave të Këshillit të Evropës, gjithë të cilën qeveria e Kosovës e pret të ndodhë në muajin maj.